Shentori i ditës. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Edhe sot si çdo ditë, do të lexojmë së bashku Sinaksarin, ku do të kujtojmë jetën e shentorëve që ndërohen sot nga kisha jonë e shenjtë. Më 19 të këtij muaji, kujtimi apostullit të shenjt Arkipi. Shën Arkipi ishte birr i shën Filemonit dhe Japfias, edhe njësoj si ata, një dishepull i apostull Pavlit, që e quan ushtari ynë Trim. Banoi në Kolosait dhe predikonte atje me Filemonin lajmin e mirë dhe ka mundësi që shërbente si prift për kishën që mblidhej në shtëpinë e Teatit. Gjatë mungesës së gjatë të episkopit Epafras, i cili ndodhej me Shën Pavlin në Rom, pavarësisht moshës së re, i u deshtëmbante gjithë barrën e kishës së Kolosait. Zelli i tij në predikimin e fjalës ngjalli urrejtjen e paganëve, që e quan për para guvernatorit Androkli. Kur Arkipi refuzoi të blatonte sakrificë Dianës, me njëherë torturuan dhe e futen në një pus dhe e groposën deri në mes. Fëmijët i nxitën që t'i ngulnin gjilpërën e trupin e tij. Më pas e goditen me gur dhe kështu mori kurorën e martirizimit. Në të njëjtën ditë kujtimi martirëve të shenjt Maksimi, Theodoti, Heziki dhe Asklepiodoti. Maksimi, Theodoti dhe Heziki u arrestuan në kohën e përsekutimit të Maksimianit. Ata i lidhën në një shtyllë dhe i torturuan. Në Andriopoj të Thrakës i hodhën te kafshët e egra së bashku me Asklepiodotin. Fillimisht Asklepiodotin e lidhën në një kryq dhe më pas lëshuan një bual të egër. Por me qenë se hiri Perëndis i ruajti martirët e paprekur, në fund u apren kokat. Kështu ata morën kurorën e martirizimit. Kujtimi ati tonë oshenar Rabula, që fjeti në paqe. Shën Rabula lindi në Samosata të Mesopotamis. Mori shkollimin në gjuhën siriake, duke qenë i zellshëm që i vogël në praktikimin e virtyteve, u vesh murg dhe përqafoi jetën e remite nga njerëzit në male dhe shpella, si pas shembullit të profetit Ilia dhe të pararëndësit Shën Juan Pakzori. Pas disa vitesh, bashkë me një murg tjetër, shkua në Feniki, ku mblodhen shumë zënës nga shkëlqimi virtytit të ti dhe hiri të Perëndis që banonte tek ai. Me mbështetjen e perandorit Zeno dhe të Joanit, episkopi të Beirutit, ai themeloi një manastir midis paganëve në një zonë malore. Njësoj si apostujt e kohës e vjetër, Rabula dhe nxënësit e ti patën sukses në konvertimin e të gjithë banorëve, me anë të mësimit dhe mënyrës ungjillore të jetës së tyre. Kur u bë pasuesi i perandorit Zeno, Anastasi dha mbështetje shenjtorit për themelimin e manastirit të Rabulas në Konstantinopoj, manastiri cili u bë qendror i shumë të tjerave në krahina të ndryshme. Shën Rabula ishte i vëmendshëm dhe i përkohur në çdo gjë që bënte, i çliruar nga zemrimi dhe pasionet e tjera. Ai ishte i dhëmshur, përdëllimtar, i mëshirshëm dhe i duruar kur i jepte mësim vëllezërve, duke i ndihmuar të gjenin shpëtimin. Kur djalli vinte për ta trazuar me mendime të liga, shenjtja debonte me një varg nga dhjata re ose nga dhjata vjetër. Me të vërtetë, aq e madhe ishte njohuria e tij për shkrimin e shenjtë, saqë ai ishte i Zoti ta përshtaste me çdo rrethan. Jetoi deri në kohën e Justinianit
dhe pasi arriti në moshën 80 vjeçare, dëgjoj një ditë një zë që i tha, e janë i të kun, të gjithë sa jeni të lodhur dhe të ngarkuar, dhe unë do t'ju prej ju. Kur shëndeti nisi t'i përkejsoj, i adha me paqe shpirtin Perëndis. Sot gjithashtu e shkujtimi pohuesve të shenjtë, Evgjeni dhe Makari. Kujtimi atit tonë o shënar kononi. Në të njëtën ditë, është dhe kujtimi në anës tonë o shënare, Filotheja Athinës. Kujtimi në martirit e shenjtë, Nikita Athoniti. Sot gjithashtu është dhe kujtimi shën mesro për kthyesit. Me ndërmjetimet e shenjtorve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.